Bismillahirrahmanirrahim. Të dashurit e mi, e keqja dhe padrejtësia kanë nevoj gjithmonë për mbështetje. Të gjithë ata që janë të padrejt, mizor, ata kërkojnë mbështetje. Të gjithë ata që veprojnë keq, lig, mendojnë dhe kërkojnë për mbështetje dhe kërkojnë të kenë sa ma shumë njerëz ofër vetë vetës. Kanë nevoj për përkraje, kanë nevoj për aljat. Ndërsa e drejta dhe e mira mbjeton dhe vetëm. Dhe triumfon po ashtu dhe vetëm. Sepse e drejta është gjendja natyrale nga nisi krijimi, aja është hynorja. Për këtë arsye e drejta nuk ka nevoj për aleat, nuk ka nevoj të kërkosh ndim në çdo moment, sepse të drejten e ka urnu Zoti, të drejten e mbron Zoti, të drejten e don Zoti Gjallëshanu e Gjallëgjallalu. Të ligën nuk e don Zoti, të keqen nuk e përkra Zoti. Për këtë arsye të këqinjet kërkojnë aleat, kërkojnë përkrahës që ta mbajnë në këmbat njeri apo atë veprim, sepse e liga e keqja është jashtë rregullit, jashtë të natyrshmës, jashtë hynorës, është do thot e liga. Për këtë dashurit e mi, nëse doni ta keni përkrahjen e Zotit me mundësin ton, me kapacitetin ton, Zotit nuk kërkon ma shumë, ta flesni të vërtetën, të punoni të vërtetën, ta përkrani të vërtetën me atë kapacitet dhe me atë mundësi. Hazreti Ibrahimit a.s. i kanë ndihmu a i shpendi në bjatë zjarin që dashtën me djek Hazreti Ibrahimin, zjarë gjigant ishte, e a i shpendi i kanë ndihmu Hazreti Ibrahimit duke shku mosh në një lom të afër uj me sqepin e ti për të hudhë në bizjarin gjigant në mrudit që dëshke me djek Hazreti Ibrahimin. Dhe i tha Hazreti Ibrahimi a.s. o shpend, ikse nuk mënësh me këtë gjunë ton sa mililitra mënësh mi bart me atë sqepin tanë. A, nuk ka mundësi me fik. Tha unë jam i vedeshëm që nuk kam mundësi me fik. Ama unë jam për më tregu ty, se unë jam në përkrahjen tone. Jam e rështum nga kauza jote, nga e vërteta jote, e nuk jam përkrahës i në mrudit, i cili dënë më të mbyt ty, dhe dënë me shkatru çdo gjë të hajrit. Kja është e mjaftushme, dashurit e mi, për atë kapacitetin dhe atë mundësin tonë që e kemi. Të dashurit e mi, Hafiz Musa Dërguti, njërin nga ulemate mëdhejt shqiptarë, thështë, më kërkojnë me folë keq për priftërinjët, në kohën e komunizmit, në kohën e okupimit, tha po kërkojnë nga onë me folë keq për priftërinjët. Dojnë me na përçaneve presit fetarë dhe me mbjellu rejtje ndër fetare. E nëse e nesër me thonë se e pushkatuan priftin me dëshmit e hoxhollarve. E kam thonë, onë, bani qka të dëni, se atë punë se baj korë. Banë në mu qka të dëni, ama korë nuk foli keqë për ata, që ju nesër me dalë me mbytë ata, e me ju thonë masës, me shpionajën e hoxhollarve, na këtë punë do thët e bëmë. Korë thët nuk kam me ba, bënëm qka të dëni mua. Për këtë dashurit e mi, a ju burgës
në vitin 1946, edhe tregohet se nga torturat e mdhaja që ju kanë shkaktu në burg, ai edhe ka ndruan jetë. Doshurit e me, njerëzit e këtijl na i kanë rujt neve fejen, njerëzit e këtijl na i kanë rujt neve kombin, njerëzit e këtijl na i kanë rujt neve ozën, familjen. Te këta kur nuk ka mujt me deportu kaja, posti, rëshfeti, joshja e diçkafit kësaj dynjaje, kur nuk ka mujt me joshën. Nëzirë ma shpirtin, edhe si kur ti kisha 100 shpirta, nëzirë ma në qëtë formë që e një të dosh më ma nëzirën, ama une nuk e përqaj popullin tim, nuk e shpionaj popullin tim dhe ruj identitetin dhe besimin tim. Këto i kina pas ulemat. Doshurit e mi, kur i kujtojmë këta ulemat që i kemi pas popullin ynë, e kur të shohim disa se çka punojnë edhe çka veprojnë të sodit, e ndoshta shërbejnë në xhamiat e tyve, e ndoshta shërbejnë në qytetet apo fshatrat e tyve që kanë lindë dhe kanë dhënë kontribut, themi subhanallah. Subhanallah, kush është duke i trashëgu këta njerëz, e të cilët këta të dytët po dojnë me që regullu këtë vend, harmonin ton dhe traditën dhe kulturën ton. Andaj, po ta dëshirë me nda me juve këtë historik të këti burrit të madhë, të këti dietarit të madhë, për t'i dhonë shembull dhe leksion vetës më spari, kolegve, mirë po edhe mbarë gjematit dhe të gjitha tyve që na përcjellin. Të doshurit e me, që një ligjerim fetar të merret në konsiderat në shoqëri, duhet të ketë parasysh tri koncepte. Një ligjerim fetar të merret në konsiderat dhe të ndëgjohet nga njerëzit intelektual dhe të merret si odhë rëfys a i ligjerim, duhet t'i plëcej tri koncepte. Koncepti par është të jeti qartë si doktrin. Qartësi mendimi, qartësi konceptet kuptushme, fjallë të kuptushme, largë kaosit, duke mos thonë diçka dhe audienca nuk mban mend asgjë. Ligjerim që sqaron turbullirat e mendimit fetar dhe ati me burim jo fetar. Të jetë një ligjerim që sjell konceptin e qartë, rrugën e qartë, mendimin e pastërt, fjalët e pastërta, mesazhet e fuqishme që i duhen tash për tash umetit dhe në të ardhmen, jo vetëm një mendim dhe një ligjerim që sjell demoralizim, që sjell një koncept, një emocion që ta bën bajat, më falni me këtë gjuhën e sotit, dynjon dhe i bjen pishman pse jeton. Se kjo dynja nuk është asgjë, nuk ka gjithçka do thotë është ahireti. E dyta, kem nevojë për një koncept, për një ligjërim që sjell gjuhë dhe terminologji dhe që formon mendim. Gjuhë që sjell terma ndërton koncepte, sqaron terminologji, krijon gjuhë, koncepte dhe përkufizime me burim dhe metodologji hynore. Jo do thotë që vjen një ligjërim që ka një koncept jashtë këtyve që u përmendën. Gjithçka ka aty vetëm mesazhe kuranore, profetike, nga shokët e Muhamedit Mustafas nuk ka. Gjithçka mundet me qenë aty, vetëm për praktikën tonë, për ta futë në praktikë nuk gjenë aty.
Ma thaj keni anin erë, tha 20 vite e kam dëgju një hoqë, asë gjo nuk kam përfitu prej tina. Një ligjerim që nuk t'jep një shancë që minjerë si dalë prej gjamiës me praktiku në mejdan, a janë shë ligjerim i dështum. E neve na u dohet një ligjerim që minjerë na motivan për punë, për mësim, për studim, për familje, për krijim të një biznesit, për hapjet një kursit, për hapjet një fabrike, për mendim, për të ardhmen e shoqërisë, e rinijës në veçanti, ky koncept i duhet ligjërimit tonë. E treta, të prodhoj kulturë dhe civilizim. Një ligjërim që nuk prodhon kulturë dhe civilizim, aja është ligjërim i dështum. Të sjell zhvillim, të sjell angazhim konkret, mundësi për ta bërë atë kulturë tërheqëse, duke filluar nga mënyra se si vepran, deri tek mënyra se si vishësh dhe si dukësh, si ecë, si ushqehësh, të gjitha këto të jenë në kulmin e kulturës, etikës dhe estetikës. Këtë e kërkan Zoti ati që ofshmi falë në Kur'anin famadhë. Këtë ligjerim. Ama një ligjerim që ta bën bajat veshjen. Kje dynjo është e tjetër kuj, sa shte jona. Një ligjerim që ta bën bajat ndërtimin, arkitekturën. Një ligjerim që ta mohon zhvillimin e dynjos. Një ligjerim që ta mohon infrastrukturën e dynjos. Ky ligjerim nuk i dohet masës. Dhe për këtë arsye, muslimanët, deri në një farë forme, kemi metën ende në klasën e parë. Edhe të pëshu, do thëtë, në zero, do thëtë, duke pëshuën. Për këtë doshurit e mi, ndryshe, nga këto tri koncepte, ndryshe ajo mbetët thjesht fjallë. Ligjerimi mbetët fjallë. Qofshin edhe të bukura, qofshin edhe përplot emocione ato, a i ligjerim, mbetët fjallë. Deri sa dikush të bën me lët, apo të përcjell me lët, po mbaran puna dhe mbaran mesazhe në momentin që të thohen lët. Na ka kënosët, na kesh marrë malli me kajt. Po feja nuk është më të shti me kajt. Feja nuk është, do thot, më të demoralizu. Feja nuk është më t'i hupë shpresat. Feja është, jo me dalë për i gjamië se me thonë, e, që ka, se jam të shkun punë. Për shka se të shkun punë, a, që ka thonë hoxha, kur gjo si shkje dy njo. Feja është më të thonë, kur dalë shpi gjamiës, me shtu vëllumin e punës, me shtu vëllumin e aktivitetit, me shtu vëllumin e konkretizimit. Hamo, në moment që dalë shpi gjamiës edhe të thush, hoxha mi ka këvut komës, po shkoj se në punë eqë, po gabën e pishkon për zdytja ati hoxhës. O, Zotis ta pranën atë gjumas, atë namazas, kur gjo eqë? Po ta pranën, edhe mbushët plët vlerën e merë konceptin e plët, kur të motivën për me shkun punë, edhe me precizu, edhe me shtu volumin, sasijen, energjien për punë edhe për aktivitet. Të doshurit e mi, nëse nuk mirën këtë tri koncepte që i thash më lartë, mbetet ligjerim që veç e hipnotizon masën, por nuk faktorizon atë, duke e bërë më këmbës të Zotit ashtu si që meriton njeriun, njeriu, ashtu qyshe ka qujtë, Allahu Dhul Gjelal, njeriu është më këmbës në tokë. Të doshurit e mi, kretë kjo sjell pyetjen e tretë tashmë radh, ç'është pra pjekuria shpirtërore? ç'është pjekuria shpirtërore? E para pjekuria shpirtërore është
kur ne i pranojmë njerëzit ashtu siç janë. Doshurit e mi pranoni njerëzit ashtu siç janë. Dhe bisedoni me ta ashtu siç janë. Tati nivelit, edhe shpirtëror edhe intelektual. Njëherë fillon e bisedën në nivelin e tyre. Bukur gjatë du të me qu. E pastaj duke u munuan me qitë në klasën e dytë. Pranoni njerëzit ashtu siç janë. E dyta, është kur të kuptojmë se gjithë janë të përshtatshëm si pas perspektivës së tyre. Krejt njerëzit janë të përshtatshëm dhe krejt mujnë më në ndimu dhe krejt njerëzit mujnë më në i përkro kauzën tonë, idejnë tonë, planët e tonë, angazhimet e tonë. Krejt njerëzit mujnë më në i përkro. A ma veç duhet me i kuptu ata se të gjithë janë të përshtatshëm. Në moment që ta kuptojmë na të gjithë janë të përshtatshëm, fillojmë punën do të thotë me ta, për Zotin e lumë, kemi mjaft po hajrin. E treta, pjekuri shpirtërore, është kur mësoni të thoni, lereni të shkoj, jo me kam gullë, nale këto, zgudzanaj me shku, zgudzanaj me na ikë, zgudzan këto me bo, ka dalë me lullin të shkoj, leni me njerëzit lirë, Zotin a ka kriju të lirë, leni, s'ka nevoj i nati. Nelson Mandela ka thonë, i nati është kështo, me pi një gotë helëm, edhe mi a dëshiru vdekjen këtina. Ja, kur ta pish helmin, ti ki me dek, s'ka me dekë. Mos mërni i natë në këtë formë, se i nati e shkatron vetë vetën, ati tjetërit nuk i banë damë basë zhohiqë. A? Pse kë ka shku për para, e nërvëzosh, e i nati, o te një e le vetën bropa, a i tjetëri ka me ecën. E katër ta me radhë, është kur kuptojmë se atë që e bëjmë për paqën tonë. Çdo sen që të bëjmë, e bëjmë për të mirën tonë, për paqën tonë, për ardhëmërinë tonë, për shëndetin tonë, për suksesin tonë, për dynjan tonë edhe për ahiretin tonë. Na kur të flasmi për fejë, nuk e kem qëllim me ngrit fejën. Fejën e ka ngrit Zoti ati që fshmi falë. Na për mes fejës e ngrit mi vetën, e ngrit mi dynjon, edhe e ngrit mi vetën në ahiret. Kur flasmi për Muhammed Mustafan, na nuk mujna me ngrit personalitetin e ti. Ata e ka lavdru vetë Zotin, as mujna me formulu, as për safër mi fjallë që shë ka formulu, Allahu Dhul Gjelal për me lavdru ata. Mirë po na kur flasmi për ta, e ngris mi vetën. Kur ta praktikojmë na dinin islam, na nuk e ngrismi fejen, na e ngrismi vetën, e regulojmë vetën, e regulojmë dynjan, edhe e regulojmë ahiretin. Me radhë, pjekuri shpirtërore është, kur ndalojmë së treguar i botës, sa të zgjuar jemi. Keni pa një pjesë, që i tregu tjerve, onë e kam boqë ta onë, mos kesh onë, s'ke të boqë i kja, onë e si mos kesh kja, s'ka të ndërtu, se marë pi tregojnë këta, i ke bo, bani për hirë të Zotit, i lumi Allah ju tregojnë njerëzve, i lumi Allah e shpërndon lajmin, nuk ka nevoj fort me i bo reklam të mirave tonë. Tjetra me radhë është, kur ndalojmë së kërkuari miratimin e tjerve, qka po thuti për qëtë punë? Qysh kesa të ligjerimi? Qysh të do këj programi? Një me a ke mirë, Allah i le ka zëmë drejtë. Po le më s'ka nevoj me kërku miratimin, aja ka kalumo. Inshallah i lumi Allah na i ka pranu. Edhe inshallah kemi arrit me bo matë mirën. Nëse kemi na i defekt të regani që ta përmirësojmë. A ma nuk ka nevoj me marë miratimin e tjerve. E radhës, ashtë kur ju jemi në paq me vetë vetën, në moment që jenë paq me vetë vetën, kulmi i pjekurisë shpirtërore, e radhës pjekuria shpirtërore është kur jemi në gjendje të dalojmë midis nevojës dhe dëshirës. Dhe jemi të aftë të qlirohemi nga kjo dëshirë. Pjekurisë shpirtërore marmi kur mujna me dalu cila është nevojë e cila është dëshirë. Neve egoja është ka në mbytë.
Na nuk jemi të mundu me dalu mes cila është e nevojshme, e patje të rësushme, dhe cila është, do thotë, dëshirë, dhe e fundit, pjekuri shpirtërore fitohet, kur pëshojmë së shtuari lumturin gjërave materiale. Kur gjithmonë e kemi fokusin, ne të lumtur bëhemi, kur ta ndërtojmë këtë shtëpi, kur ta marrë këtë makinë, kur ta marrë këtë punë, atëherë do thotë kam e arrit kulmin e kënaqësisë shpirtërore. O dashurit e mi, ndaloni. Shiçani do që e kanë arrit kulmin e të mirave të kësaj dynjaje. Mirë po janë sprovu me diçka. Ndëgjani ata pak çka po thojnë. O, s'po si shakon kërkon më burr. Ë? Kur gjon si shakon? Kërkon si shakonon? Kënaqësia shpirtërore është kur je i kënaqur me caktimin e Zotit Dhul Xhelal dhe ke një shpirt bardhësi për ta zbritë edhe tek të tjerët. Të dashurit e mi, vëllezër dhe motra, pasi kishte vdekur profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, djali i Hazreti Omerit Abdullahu e pyeti një ditë: "O baba im, nëse do harroje diçka nga fjalët e Muhamedit alayhi salatu wassalam, nga veprimet e tina, nga urdhrat e tina, cili është ajo gjë që kur ti nuk i dëshirë me harruën, kur ti s'ki dëshirë me harruën, nga Muhamedi alayhi salatu wassalam, cili është?" Më ka bërë shumë përshtypje kjo. Tha o biri im, nëse harroj gjithçka nga ato që kam dëgju, që kam po nga profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, unë nuk do të mund të harroja kur atë ditë që shkova dhe i kërkova leje profetit Muhammed alayhi salatu wassalam për me shku në Umre, me vizitu Kabën. Tha kam shku edhe e kam marr leje. Tha, i lirë je, ama mos harro të lutësh për mua. Kur nuk e harroj këtë. Profeti Muhammed të më thëtë, mos më harron dot e tua. Tha kjo ka qenë kulmi. E njëri nga dietarët e mëdhej, kur e spjegon këtë thanje, thëtë, ne besimtarët duhet vëdisomi dhe të pjekmi shpirtërisht. Për deri sa nuk arrimi t'i thomi këti vllaut ton, bëndua për mu, kujdesu për mirëqenjen time, kujdesu për dynjan time, kujdesu për sjelljet e mija, me një fjallë, këshillam, tërheq ma vretjen, lutu do të thot për mu, për deri sa ne nuk arrim në këtë shkallë, nuk e kemi arrit atë esencën, thelbin, formën që e ka thonë, e ka paraqit dhe e ka vepru Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. Andaj doshurit e mi në këtë gjumon, mërë në këtë shembull dhe mos e harrani, një njeri të mirë që e shifni, thuj bëje një dua për mu. Hazreti Omeri më ledh ke fëmijët e lagjës, thekje kam këtë hallë, bëni dua për hallin tim që Zotit të mbëj zgjidhje. Mos të bëhemi karshis Zotit kokfort dhe jo menaxhues të mirë. Në moment kur i themi dikujt bën dua për mua, jemi t'i thonë me lajkeve të Zotit dhe jemi t'i marë aprovimin e Allahut Dhul Xhelal insha Allah. Andaj thot gjën më të mirë që kur nuk e harroj dhe s'do të harroj, është në atë moment kur Resulullah më ka thonë bën dua për mua dhe mos më harro mua. Ja Rab. Dashurit e mi, bëhu i butë. Mos leja që bota të të bëj të vështirë. Hallët e dynjas, problemet e dynjas, angazhimet e dynjas, më na bo mua dhe ty të vrazhët, të ngurt. Bëhu i butë. Pa marë parasysh që dynjaja bukur nga një herë na vështërsohët. Bëhu i butë. Ai cili e nxjerr butësi në momente vështërsie, që tregon butësi,
Allahu ka me jashu vështërsit e ti që i ka. E dyta, thonë, mos leje që dhimbja të të bëj të urresh. Një dhimbje që e ke, më të bo me urrejt. Për shembul, një plasaritje me kolegët, një largim nga puna, një largim nga mos mundësia dhonjës të këti të nderit, mundësia mos dhonja përparsi në filan lëmina, për diç, ty të bën tash me shprej më lefi ndaj aty e njerëzve, më bo arrogant ndaj aty e njerëzve, mos lejo kur, se nuk është cilësi e njerëzve të mirë, e sidomos të besimtarve të mirë. E treta, mos leje që hidhrimi të të vjedh ëmbëlsin. Hidhrimi më të humbë knatësin. Ti kështë që e familje dhone? O zëtë sot mira i kemja. Ki shpi konfore, ki prend të dhëzum, ki bashkëshort e të hajrit, ki fmi të mirë, punëtor. Pse më rëburë hidhëruash? Pse të bën hidhërimi mos me shiju asë një të mirë të familjes tane që e ke? Po familja jo të ashtë për plët mirësi. Për zotin e lëmë hapi sy tash edhe analizohë familjen. Qëfar të mirë a ke në familje? A meriton ti me u rejt? A meriton ti me u hidhru? A meriton ka 3-4 ditë i nervozum me nejt, me prend, me bashkëshorte, me evlad? A meriton kja? Nuk meriton. Andaj kur njëherë mos lejo hidhërimi, që hidhërimi më të vjedhë lumëturin e familjes, kur mos lejo këtë. Dhe krejt në fund, thot njëri nga dietarët bashkohor, krenohu që edhe pse pjesa tjetër e botës mund të mos pajtohet, akoma besa se është një vend i bukur. Një po, një pjesë e njerëzve sot, fatkeqësisht edhe një pjesë e intelektualve, një pjesë e njerëzve me pozita, shumë na flasin për pesimizëm. Disa janë që edhe për vendin tonë, sa është vendi perspektivës, sa është vendi mundësive, këtu s'ka punë, s'ka ligje, s'ka të... O të gjitha janë. O valla bilat alajna vërbu. Gjitha i kemi. Si kur kretë qohën edhe të bojnë bajat këtë vend, të imenë dhe shpresa, vallohin këtë vend, ka senet mira, ka vendet mira, ka ardhëmërit mirë, këtë vend ka mësim, ka dituri, ka shkolla, ka universitete, ka gjamia, ka njerëz familjar, ka punishte, ka njerëz punëtor, ka afarista, ka si për mars, ka trektar, gjithi ka këtë vend i jonë. Vesh nuk po di me ka po rrenë kë, edhe kanë po ndëgjën. A i poeti ka thonë, i du njerëzit e mirë, po ndështa nuk jam pëjtyve. Amo kur po rrime që ta njerëzit e mirë, o zot pe marë prestigjën e tyve, po marë vullet më rebur, amoni ju koft, edhe kofën e mëngjesit kur ta pini, amoni ju koft pini me një njerit sukses shumë që ta regulon ditën, që ta regulon javën, që ta regulon muin edhe vitën, mos rrime një njeri që vish din me përgoju, a i zban, këz zban, kuku hëgjë me katë kumpotu nejten, kuku haj kish më të mytën, kuku këta, s'ka perspektiv, mësë shëqra me ta, aja të dosh më ta qitë nërë s'komzën ty, ka më ta marë pasunin, ka më ta prish biznis, a mani u kuf mësë rrini me këta njerëz, po rrini me njerëz pozitiv, shpirt bardh që kanë, mendjen dritër, dhe ta dojnë të mirën ty, ashtë të qyshja dojnë vetë vetës. O, Zotë, na ishtë ta shoqërinë e hajrit. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin.